paraja të prish, klubet e natës të prishin, vajzat e klubeve të natës të prishin, po ky është një program që nuk ju prish. Ish gehojt nisht Mertanzen, është një burr që ankohet që nuk do të shkoj më të kërcej. Nuk i kërcej e tjetrit. Në studio nga ka hyr, gati përdhunshëm, Gentian Zenelej. Mirë mbrëma. Edhe pse më shqetëson shumë fakti që ti vjen në një takim 20 minuta para. Unë jam natyrë që kujt do ti bësh si gjermandi? Jo, mund ta kem thjesht orën pak përpara, po jo, unë përgjithsisht jam natyrë që urrej vonesën, edhe mundohem të jem sa më preciz, nga njëra qet me të ardhurin përpara, pra i mërzis po ai sa ata që vinë me vonesë, kështu. Që ne shqiptarët kemi një shprehje. 5 minuta po të vijë tjetri para, tolerohet. 10 minuta toleron vetëm shokun, po erdhi vetëm ashtu është, ashtu është. Duket pritur shoku ty. 20 minuta para vjen vetëm dashnoria. E kuptoj. Por ama ka dhe një shprehje që nëse ti vonosh 10 minuta, tjetri ka drejt mendoj gjërat më të këqija për ty. Kështu që unë mundohem ta evitoj këtë gjë. Po ne këtë bëjmë non stop, ne mendojmë gjithmonë gjëra shumë. Ne gjejmë pretekste morko, ne gjejmë pretekste për të folur për tjetrin, për të menduar keq. I dashur Genti, gjëra që do thoja unë, po themi këto 20 minuta që ka ardhur ti përpara, do i thoja vetëm me idenë që s'më dëgjon njëri. Unë jam dëgjues shumë i mirë. Unë jam dëgjues shumë i mirë, kështu që merr qet. Dua me qenë se të kam këtu, po të fusim çik në botën e lajmeve. Faleminderit shumë. Sa po dola nga lajme që po shikoja headlines-et, rrofsh që më futë prapë. Ha, kush ka kanë vrarë? Po thjesht. Kë kanë vrarë? Kanë vrarë të ardhmen e Genti. Të ardhmen ne jemi te 40-at, po kë kanë vrarë sot, domethënë, Shqipëria me këto lajme të kronikës zezë. Shiko, lajme të kronikës nuk kam parë, por unë po lexoj këtë libër në rigjë tata, si a ke lexuar? A ke dëgjuar? Ky libër i Ndragheta se si. Shiko, dëgjoj, më lejo të them që por kaputana ne edhe kur zgjedhim mafia, zgjedhim mafia më shumtuar. Do të thonë nga mafia më të lodhur. Më dio, realisht mund zgjidhen në Koza Nostra, e cila ka çik më shumë sharm, më stil, e kupton, më tradit. Patjetër Ndragheta do bëni. Të cilët janë kështu, domethënë, nuk di, janë por që do zoti zgjidhet kjo çështja dhe spaku të bëj detyrën patjetër komplet. Spaku të bëj një gjë, por unë dyshoj shumë që do ndodhi gjë, kështu që Selani këta të pjet siç ka qenë do të jetë atë keqen. Kjo dalja këtyre përgjimeve mua më duket një gjë shumë e mirë sepse përgjimet këtu janë si e ujë të pakët. Domethënë janë një specie në zhdukje në Shqipëri. Okej, ti ke shumë të drejtë, po ajo që më habit më është që ne sa e që nxjerr kjo prokuroria antimafia italiane i përgjim, ne kemi një formë habitore të shprehurit që përgjigjohet, ha mo futja kot, ha mo seriozisht, ua pse ndodhi dhe kjo, domethënë sikur ne nuk jetojmë në këtë realitet këto 30 vitet e fundit dhe kjo më çudit shumë. Mua në fakt më çudit, e kemi atë audio numër 1 atë, kemi në një copës audio, një copë. Pse ti paske me audio, se unë i kam parë vetëm transkriptuara. Unë vjen shumë keq, unë nuk lexoj librin Ndragetës. Unë dëgjoj që thot komandanti për librin. Okay. A që kjo është komandanti jashtëm, e kemi një? Jo tjetra atë të orientohemi. Një me V, kene një me V? Se pas ka me V. Ke një vlonjatët, është kënë kjo? Po është njërë ku diun që është ajo vlonjatët. Po përndë se mos është një vlonjatë i cili ka avu librin e shpisë. Ja, njërë që është kjo, është nuk, do të s'ka lidhe me misionin. Jo, nuk është ajo. Jo, më nuk është kjo, na hiq, është. Qi mban këto të lutem, këto i kemi fshirë në vitin që kaloi. Se është kërkoni me velie. Se ishte vlonjatë dhe doli Rama, ma bëj pak lirin se kërkoni me velie të lutem. Ndërkohë Genti do të them brenda kësaj brenda këtij libri të Ndragetës, morën vesh një lajm që mua më shqetësoi shumë, që me 100.000 euro e para punës, para se të kalojmë ke shifrat. Unë ndërmjet një mafiozi italian dhe një politikan shqiptar kam tendencën të besoj mafiozin italian. Më duket më sinqert. Jo, po ato kanë një kod nderi, ato kanë këtë uomini donore, sepse unë i kam lexuar këto. Ka një farë burrërie në fjalën që japin, sepse vetë ligji mafias nuk e lejon që ti ta shkelësh. Nuk e nxjerr llafin kod. Nuk e nxjerr llafin kod, mundohet ta mbaj, kanë rregullat e tyre dhe realisht nëse do i vendosje në aspekt integriteti, definitivisht një mafioz do fitonte në sigurisht. Plus që mafiozi ka beson edhe në Zot, ndër të tjerë. Përveç kësaj, por beson në disa norma, në disa rregulla të cilat politikani nuk e ka pikën e pikës së problemit i shkel me të dyja këmbët. Prandaj, apo e dëgjojmë, po unë nuk i dëgjoj këto gjërat me Ndragheta, unë dëgjoj çfarë komandanti, timonieri i ri.
me Escobarin. Okej. Okay. Pra gjitha këto i bën Saliu. Okej. Okay. Pra këtë libër e ka shkruar Saliu. Okej. Okay. Shqiptarët nuk e di pse këtë gjë në thot në Rogozhin, po ndoshta beson që aty njerëzit në Rogozhin janë ata. Pikrisht në Rogozhin nuk të lej fake news-in. Lajmin e rrem nuk të lej. Jo, po se këtë shat, janë atë jo, hati. Po më dosha që e lidhin, që e lidhin, po da. Mua më qenë sidomos pjesa, do më vësh pak një 7 sekonda në fillim fute. Unë pres gjithçka në fushat, pres gjithçka. Mua më pëlqen kjo batuta këtu që është për të mbajtur mend. Pra që është e fushate, budalë që fushate. Shok qërë dhe me Skobarin, këtu, bo. Shok qërë dhe me Skobarin, pra edhe kur zgjedhë... E, po nëse del në i përgjim? Jo, po shiko që ka zgjedhë, do zgjedhë më të mirin. Pra nuk zgjedhë, nuk i përqenjë lokalet, kriminellet lokale, kështu do me dhe këto të rajonet, ka zgjedhur njëshin, pra kur, edhe kur ka rasohat? Mua fushata në Shqipëri nuk më habit më mazgjë. Pres të shikoj politikanë që bëjnë numra cirku me këto me perilla, këto që dalin me bicikletë teke te semafori. Nuk janë argentinas ata, ata janë politikanë shqiptar. Kështu që këto akrobacirat e fushatës më habisin as pak. Këtë pak të ai 100 mishja. Qa është 100 mi? Po thonë, aty në libri, të libri i Ndraghetës, thua që me 100 mi blenë çdo politikanë shqiptar. 100 mi e qa, lek apo euro? A mi nëse më grive gjakon, thasë me 100 mi lek. Po mua më shqetsoj se më duken shumë. 100 mi euro? Me shifrat e këtyre nuk është shumë kolo. Unë me doja që këtu ata Shqipëri janë ka 10 edhe me 10 ndoshta. No, apo ka rritur mjaft. Në Shqipëri 100 euro përgjithsisht kur janë cash nuk është as një shifër. Ti do thua 100 euro e lënë në klub natës, se çka 100 euro ja. 100 euro janë kanazi. Ku janë 200 shishe. Po në një qytet për në një qytet 200 shishe. Jo, në një qytet ku është 3000 euro metri katror i apartamentit, 100 euro nuk janë asgjë. 4 të keqen, mos ma ullat të një njështë. Pra bëj një logari, okej, po përnë besatare 3, pra bëj një logari një apartament, 100 metrë këtore është thjesht 300 euro. 510, thot kjo është kosti reale ndërtimit. Metër, euro për metër. Po, kështu thot libri, kjo libri pra që po botohet shu fashikuj, fashikuj. Edhe dhe i leke dhe do e fitojnë këtë qunat. Po, tashi... E kushta se unë nuk kuptoj të njerëzit që thonë që fitimi kapitalistit është 10%. No, kjo është për kapitalizëm. Kjo është për kapitalizëm ordiner si Amerika si to. Jo për kapitalizëm. Ja 20%. Jo për kapitalizmin e ri, allarus edhe shqiptar. Po 8 fish? Madje edhe 10 kolo. 8 fish? Po 10 sepse në disa pallate në Tiranë që 100%. Edhe herë, 10 sepse në disa pallate në Tiranë po shitet me 5000 euro metri katror. Kështu që është 10, kështu që mos u habit. Po kam jam shumë kurioz se di ku do i shpenzojnë se nuk ka do në Shqipëri, nuk ka. Dhe këta kam kuptuar që rrin prapë në Shqipëri, do mbën gjithë to lek. Dhe kur e puna prapë te në dhërmi, sepse te ky lokal i këtu, ky është një vend dashuri. Në ky vend nëse ti ke zemër. Jo, po realisht nëse në këtë vend do kishim mundësinë të shpenzonim 100 euro në muaj, kështu në ditë, jo në muaj, në ditë. Prandaj do kjo gjë që nuk din çfarë të shpenzoj dhe shkon ai, shkon një klub dhe i thot atij, më sill gjithë dom për injonin që ke dhe i sill një katër arka. Po. Ky nuk do i pi dot ato, sepse mbi gjitha ky nuk e di as shihen e to. Pse vlen do prej njëri për të pirë? Më ka ndodhur që është shtetë dhe do t'ua heqi të tjerëve. Më ka ndodhur në dhërmi që nuk porosita dot të se kishte pirë gjithë ai. Jo, një pirë s'po e them emrin, një pirë që pihet zakonisht në plazh. Thuaj sepse ne korona, nga që korona. Po korona është reklamë keqe, korona. Korona birr, jo korona. Prapë është reklamë. Corona, corona. Tha kemi tha po sta jap. Termi korona. I thash pse? E shefat atje tha i ka prenotuar gjithë koronat e jo të lokalit, dhërmiut. Sepse shqiptari, do ky shqiptari me shumë lekë, ky që bën këtë që fiton këtë 4000 euroshin për metër katror, gjithë çefin e ka të mos e pi gjendë, pra nuk do të blej gjëra që kënaqet. Është i lezetshëm, po ti shef. Çe vetë që mos e pi DJ. Shqiptari është i lezetshëm dhe është fantastik. Do të thaj buzën DJ-t. Po si po lihet DJ në plazh pa korona? Po më fal. Ky njeriu shkon në Tiranë ka koronën. Po fal, ky njeriu është thjesht rrugëve. Një biznesmen dhe bllokoi gjithë koronat e jugut. Imagjinoj këtë njeriu në Perandor, mbret, çfarë do bënte? Pra do thoshte un daloj prezervativat. Jo, dua gjithë sasinë prezervative të Shqipërisë daloj sot këtu. Amerikën Latine të flas spanjisht. Edhe duhet bër. Kështu që prandaj të lezetshëm shqiptarët, unë i dua shumë për këtë arsye. Ka një, shiko, ka një qasje perandorake, gati imperator. Prandaj e kemi në madhëri dhe nalt madhëri. Po dhe për Alipar, do këtë duhet të dihen Alipar, se kanë dëgjuar që Alipasha gjithë çemi kishte të terrorizonte berberin për shkakun. Po një gen kemi zemër. Kështu që nuk dalim dot nga origjina. Por e dashuroj tek shqiptarët këtë gjë.
këtë qasjen perandorake. Për shembull, Ali Pasha kishte që thoshin që njërit ka parë shtrëngur. Çfarë fshati është ai? Jam fshati. DJ fshati. Ti DJ fshati ose hiqini ujin. Ai shpëtonte fshatin. Kështu që jam shumë i shqetësuar. Gjithë kjo për të thënë që jam shumë i shqetësuar për çmimet e raportuar në librin e Ndraghetës. Nëse ka pak të ulta. Jo. Unë kam përshtypjen do bëhet xheloz Milano dhe Roma, por që nuk kemi çmën zhvillimin do bëjt vetëm dhe ne nuk e ndryshojmë dot. Dhe imagjino kur tha ai ky, këta çunat e Ndraghetës, këta çunat e librit, personazhet e librit tha njëri. I thoshte, "Ora si Sicilia viteve 60, kupton, nuk i besoj." Po. Që Sicilia viteve 60 ka qenë shumë e bukur kështu, siç mund të jetë Shqipëria, po ishte, ç'do të them. Dhe po mund të qeras me një gjë siciliane. Është kënga më e bukur siciliane që siciliane, kënga më e bukur për Sicilinë që më kanë dëgjuar veshët. Është e kënduar nga Pino Daniele. Don Pino Daniele s'ka një zë kështu që bua më kur këndon atë zë. Ai zë grikor. Po, më krijon pak kështu dhimbje në veshk. Por kjo kënga është çuditërisht më ka kthyer komplet, më ka bërë ta dashuroj Pino Danielen. Dhe për herë të parë në këtë, ku diun, në gjithë botën shqiptare muzikore luhet kjo këngë për herë të parë. Dhe po dëgjon ti i pari. Unë se kisha dëgjuar ndaj. Do të thënë, s'ka filluar. Okay. Do ta dëgjojmë tani. Pino Daniele me Sicili. Sot nuk është e hënë në Top Albania Radio. Sot nuk është e hënë në Top Albania Radio. Jam këtu në studio me Gentian Zenelen. Tashmë apo quhet ajo e para? Jo, do bëjmë sikur sapo ke hyrë. Okej. Okay. Hello. Hey, Genti ka njerëz, ka fansa që na pyesin. Kujtoj se po bëjmë intervistën në spital me qenë se të kemi nxjerrë në storë. Jo, mirë, ka kaluar. Që të kemi nxjerrë në storë me gishta në hund. Do të thotë me gishta në hund, me tuba në hund. E kam kaluar, jam i certifikuar ISO 900 ç'është ajo, kështu që pra mund t'i themi publikut që ti je rikthyer nga pushimet në Maldive, ku rrie me tuba. Po, pata një katë me diç të mrekullueshëm në me si ishte shërbimi, domethënë i shkëlqyer, po temperatura e lartë, po 37.5 me 38.5. Po e përdore e shfrytëzoi për të shlodhur, për të reflektuar. Duhet njerëzit të mbledhin mendjen edhe të kuptojnë që është nuk shakatohet me këtë smundje. Më vjen shumë keq që ti kërkon, jo shumë keq, po më vjen gjynaf që lodhesh duke kërkuar njerëz të mbledhin mendje. Po sikur të kërkosh të mbledhin byçën. Ndoshta atëherë mund të jenë. Nëse do tregoshin shifra shqiptar vetëm kur shtrëngon byçën, do tregonte shifra reale dhe pamje reale nga spitalet tona, ti je i sigurt që përveç mendjes do shtrëngoj pak edhe mollaqja, por që pres që realisht të shikoj një sensibilizim, një vetë menaxhim të shqiptarëve. Pra ti mendoj që ne do dalim, shikoj një gjë që bëj unë, pra karantina më ka dhënë një gjë të mirë. Më mësoj të hap YouTube-in në televizor. Edhe të shoh ka disa video kamera live, web kamera live nga qytete ndryshme të botës. Po. Pra ti futesh një ditë dhe ku diun e çon në Amsterdam dhe shef, ku diun një shesh të Amsterdamit për shkak 4 orësh. Po. Derisa pastaj të thret të dash me shokut sa njerëz do numrosh, 3-4 përgjithsisht. Dhe shoh Amsterdamin këto ditë për shembull, po kryqëzitë bosh komplet. Londra më thot një miku im është totalisht bosh. Do të kalon në një meqen kështu pasi me shpejtësi që mos. Po, nëse vazhdojmë edhe ne kështu shumë mund të ndodhi që edhe ne të jemi bosh. Të dalin përsëri tanket, po mitrolozin lidhur me. S'ka nevojë, po do na rrallojë Covidi vet, domethënë. Jo, po realisht isha atje në një qytet njuk, nuk po e them. Për reklam. Jo për reklam. Po si bëjmë reklam? Sepse do plasin mesazhet po ti o vlla, pse po një qytet. Po ti o vlla prit. Po të ka thënë po ti o vlla, ti është Ofirako Blonjat. Ofirak Blonjat. Përveç meje që e kisha kaluar Covidin dhe shitës, gjithë ishin pa maska. Jo, nuk e them sepse ne shqiptarët e kemi shumë problem kur i fyhet qyteti. Po shqetëson fakti që Shqica kishte maskë, pse? Bante ajo sepse ha gjob. Por as në rrugë nuk manin maskë. Nuk e di pse policia zvinte gjob. Ishte gjob free. Nuk e di çfarë qyteti ke qenë, po kam qenë në Vlorë, në Verë. Në Vlorë ke qenë nëse dhe isha i vetmi, po të shihni kështu, dukeshe si alien. Unë me maskë shkretës dhe vija nga i Tiranë çik më ndërgjësuar. Te ky qyteti i Njuk, se nuk po e them. Se ne mërzitemi shumë. E morëve që nuk është Vlora, po ha. Unë kam qenë një herë me Julin në një koncert në Gjenova ku u përleshin. Ushave Gjenovan? E po jo, u përleshin 60 shqiptarë me 60 shqiptarë tjerë, pse përshëndetje filan qytet dhe s'përshëndetje filan. Po rrahje kështu me tuba, me hekura, me doreza. Si këta të Torinos rrahën këta të Gjenovas. Si që kanë qenë prishin, po na shaj qytetin që ne të them. Pra njerëz që kanë 20 vjet në Gjenova dhe zihen akoma për Fierin dhe për Tepelenën dhe për Dacin. Dhe Barcaletat kur i tregojnë për qytet gjithmonë fiton qyteti. Si puna shqiptar italiani francezi, ke vure shqip fiton gjithmonë shqiptar. Është çuditërisht është më i zgjuar i shqiptari.
me zgjuari, me shkathi, me praktiku. Nëse të shfrytëzoj valet e kësaj radioje të famshme të njohur për thënë dy llafe, është ju lutem njerëz mbani maskën, distancohuni. Po bën veprimin e gabuar. Po i the, po i the njerëzve seriozisht diçka. Atë ta përdorim dy, mos mbani maskën, ne kemi mani me botë kundër në asaj gjëna. Mos mbani maskën, mos u grise, grise. Shkele me këmbë. Merrni seriozisht sepse nuk bën shaka. Unë kuptova në kurriz me un ku ishte te ky qyteti u futa në një moment në një bankë se kisha nevojë të kryej një veprim bankar. Sa lojë gjera fare? As temperaturën stamati? Eroja, që jo, në kohën kur u futa un nuk kishin don Vlora ishte një qytet si kur jetonte një realitet tjetër. Vlora ishte ja 2 vjet mbrapa, pra s'kisha arritur, domethënë, ishte shumë kohë para Wuhanit. Njerëz kolo po merret me Vlorë, unë nuk e kam përmendur. Okej, okay? Se po ham në fikë parkimin. Do Vlorë dua shumë se shkoj gjithmonë atje për pushime, po. Unë kam dashuri, unë kam gjysmën e jetës atje. Por u futa në bankë dhe sa mpan mua, 30 vjet. Po vun maskat për njerëz. Do garnë as kontrolli shëndetit publik, fikë me maskë. Kush e di çka kanë kujtuar për mua? Kshu në këtë aspektin e jo mos bindjes, po në këtë aspektin e mos çarje b që ne kemi për gjëra që na rrethojnë, na acaroni çik nervat, sepse duhet jemi pak. Unë mendoj që jemi edhe pasqyr pak e qeverisë, e cila na qeverisë edhe për shkakun që e cila të detyron, si më thon, janë 10 burra që po ecin në rrugë dhe këta i detyron të bëjnë maskë. Kulën të 10 në lokal shu gji me gji dhe sup me sup, pra ofrkohen gjokset dhe shalet dhe gjitha këtyre burrave, se ulën 10 aty, kush e di çfarë bëjnë kanë. Aty heqin gjithë maskat. Dhe shansi për t'ja futur njëri tjetrit koronën është shumë i madh kur ti rri një orë në një ambient ku ti un... po, nëse ka një njeri i cili do donte të çante qeverinë çdo fjali jam un, por ç'a ndodh? Duhet kemi ne vetë qytetar një përgjegjësi. No, nuk të dëgjoj. Okay. Po më bëre moral, nuk të dëgjoj. Qytetar duhet kemi përgjegjësi publike për veten tonë sepse qeveria. Po jo, më shok tash. Li-Fi do nuk është se ndryshon. Keni argument tjetër përveç Sidoni, boni çadoni. Më fal. Po shiko, si mund të kërkojmë një qytetar shqiptar të jetë i përgjegjshëm? Kur që nga maja, pra çdo njeri me pak pushtetues është komplet i papërgjegjshëm në çik pushtet që ka. Ku edhe një roje parkingu me aq pak pushtet sa ka, është i papërgjegjshëm. Ti tani më lër të kundërshtoj me një argument. Nuk ka se si një qytetar i cili shan qeverinë për papërgjegjshmëri nga mjesi deri në darg, ti je vetë i papërgjegjshëm. Pra ka, është çika logjike. Atëherë këtu më rri. Të rri unë sa dush ti deri kur mori programin. Sepse ka shumë rëndësi për çfarë shan qeveri. Për papërgjegjshmëri thash, ku diun po. Ashtu, gjithta që shajnë për papërgjegjshmëri qeverinë, unë ata që njohun paktën janë gjithë përgjegjshëm dhe me maskë. Ah, okay. Për shembull, aty e ke kaluar edhe rri prapë me maskë. Në Vlorë, atëherë me sa duket aty ku ke qenë ti në Vlorë, siç duket nuk e shajnë qeverinë dhe janë dakord me masat që ka marrë qeveria, kështu që. Jo, e shajnë qeverinë, po jo për papërgjegjshmëri. Meqenëse fjala nuk është Vlora, është një qytet në përgjithësi, kështu në aty rrotull. Në Kasaba. Është një qytetës aty një qytetëzë aty rrotull. Genti. Ky është halli jot, imam. Papërgjegjshmëria publike. Të papërgjegjshëm. Pra, ka ndodhur se shitja e bregëve mban në gush. Mos ka dëgjuar që është Covidi më shumë përqendrohet në zonën e gushës. Jo, ajo mbron teroidet. Nuk ka, gjithë secili e shef me syrin e vet. Çalife ka kjo gjë. Më ka ndodhur një incident para 2 vitesh, shoh disa djem të rinj të cilët i kishin hypur një mimoze. Pem, jo mimoz femë. Jo, as mashku me emrin mimoza dhe po e shyen duke ura lanës. Ore po e shyeni, po them degët. I filmoj dhe bëj një video, them, o vlla, nëse do ta presësh për ta shitur, merr një gëshër, krasitje, pre dhe shite. Kolo, nuk e ke idenë çam kanë bërë njerëz. Genti, ti je një qytetar i papërgjegjshëm. Shajet fillonin gjithmonë me këtë, këtu s'ka njerëzit bukë të hanë dhe ti merr, pra, më kanë degeneruar. Genti, unë do të thosha gjë tjetër për ty. Je një qytetar i papërgjegjshëm. Pse nuk je ti vlla me i gëshër në xhep? Dhe kur sheh një të ri po bën një veprim gabuar, tak xhel. Edhe bën shembull i pari. E kuptoj. E pret vetëm mimozën. Nëse jep shembullin personal. Funksionon kështu, duhet marr edhe një varë për atë që po shkul pllakat. Duhet marr edhe një sigurisht, po edhe prezervativ more për atë që bën seks në mes të plazhit pa mbrojtje. Punë mbrapa, po kjo mua më nuk më shqetëson fakti që ata po shyenin mimozën, pemën, jo ashtu. Më shqetëson fakti këtyre mesazheve që fillojnë po këtu s'kan bukë të hanë. Mua më shqetëson shumë. Unë prandaj nuk guxoj të them për shembull që Guns N' Roses janë në turne këtë vit në Europë. Dhe po jeni të vaksinuar ose po e keni kaluar dhe keni atë certifikatën, mund t'i ndiqni.
sepse them po ka njerëz që kanë bukë që s'kan bukë të ham, pse duhet mos i thuaj gjëra të tilla, mos i thuaj gjëra. Se duhet flas për lukse, edhe pse të parit e një koncerti me këto çmime transporti e ku diun domethënë nuk është më në luks. Nuk është luks, është luks dalja jashtë shtetit. Më kupton? Tashmë. Dalja jashtë shtetit është luks. Pra, këto që ikin në Turqi është luks. Shikoj, vajtja në Turqi më para ka qenë për të bler, për shkupër të bërë rrobat. Se nuk dua të bëj reklam, po nuk dua të bëj reklam, por në Turqi nuk është më luks. Sepse në Turqi është luks ku shkon me charter. Me 40.000 euro për të kuruar në Turqi. Jo, po i kanë ulur çmimet atë biletë. Duke vajtur në Turqi ti harron që janë ja 6 vjet që po shkojnë për të kuruar në avion të infektuar. Të gjithë miqtë mi që kanë vajtur në Turqi kanë gjithë infektuar. Kështu që duhet shikosh edhe fotot në Instagramit. Pra, o shkon infektuar. Stambolli është luks. Ashtu ë? Po, sepse shkon pa Covid edhe vjen i shoqëruar me Covid. Me Covid edhe me sëmundje të tjera, ku diun, okay. Sifilis e tjera të tjera. Varet për çfarë po shkon në fakt. Po shkon për shkon vetëm për kafe, për bler kafe turke si sa ca. Që të rikthehemi përsëri tek origjina, përgjithshmëria publike mua më shqetëson shumë. Kemi kohë për një këngë zë të vogël dhe të flasim edhe një gjë të vogël me Gentin apo s'kemi? E kemi. Dëgjoj, çka këngë kemi noi turke të mirë? Jo, s'kemi turke. Ah, herën tjetër që do vish do të vënë turke të mirë. Po duam një turke nga ato viteve 94, nga ato. Jo. Ato Erkan, Braçe, janë ato, jo nga këto sot. Braçe, Erkan, Tërkan, se janë ato domethënë. Ato jo, ato do të jo, do ta vëm. Jo, nuk e vëm. Du gol, du turke gol. Abi, do të qarasim me gjë të thjesht me këto mbretëreshat e kohës e epokës së burit. Rikthehemi pas pak në studion e Top Albania Radios për të folur me ftuarin ton për një gjë shumë të rëndësishme. Unë dhe Kolo, për gjithë ju që na dëgjoni, kemi bërë radio, domethënë, diku nga viti 90. 67, 67. Herët, shumë herët. 72, 30 vjet karrierë. 50 vjet. Genti, përpara se të çaj hallin tim, sa hallin tënd e dëgjuam, po diskutonim gjatë pushimit, ç'është kjo? Një celular. Ç'është ky vibrator? Celulari me drivje. Kush ka futur vibrator në studio? Me drivje. Ma vibrator tash. Çfarë të vibrator në studio? Është aq më keq pak se është më mirë të dridhe celular se të thuash dridhesh ti. Nuk mund ta prishet e hëna. Po do thuash të dridhesh, do unë nuk i mbaj dot. Njerëzit që dridhen se më krijojnë kështu komplekse. Me vibracione. Jemi si dy zonja të vjetra të radios. Po. Dua të ndalem te kjo pjesa zonja të vjetra. Në këtë moment dikush më të ofendon. Si më t'i thua zonjat e vjetra? Ti po ofendon zonjat e vjetra. Jo, nuk unë e marr për krahasim, e marr kuptimin e mirë fjalës. Jo, po kur dikush tenton të bëj humor, tash është bër kjo puna humorit para por pak... desh më ka rrahur në faqe ndërpres një grua një ditë në rrugë e cila ishte shumë e vjetër. Dhe unë i hapa rrugën, më përshëndeti. Si e djalo? Mirë nëna i thashë. Më kthye. Ku i thua nëna ti? me çadër kokës. Me çantë minon, çanta ishte çanta se ç'kishte bro, o kishte në gjirë, kishte arka balesa. Thonë, unë që atëherë... Majnë doreza hekuri, këto nënat, majnë doreza hekuri. Zonjë. Janë dalin gati për shërë këto, në përgjithë zonjë dhe vjeta dalin gati. Për unë jam i shqetësuar nga një gjë që ka ndodhur, po ndodhë non stop këtu. Shqipëria ka dy rase që di unë pak. Rasi i parë është humori me papën i... Këtë di unë? Jagron Laka me Agim Pajko. Po, Der Brothers Group. Era i parë ku ne patëm djegje publike të dy artistëve. Po. Nuk kemi djegu shtrigat, kemi humor, djegu artistë. Për humor. Shtrigat i vëmë në majtë të shtetit neve. Na qeverisim. Humoristët i djegim. Me humoristët, dhe rasi i dytë që di unë, është kur Ama kishte penalizuar, ndoshta jo me gjop, po kishte me vrejtje pare lajmërim, për përjashtim nga klasa, nga mësimi, Beskallakun dhe, ku di unë, atë grupin që bënde këtë emisionin biseksual, ku di unë, që ka qenë një emision të Arditi, kishte një rubrik bënde Arditi, se s'mkutuat. Bi kafe. A, bi kafe. Pse mbajmë si biseksual unë këtë gjë? Bi kafe. Dhe, sa kohë kemi? Pra. Kemi shumë kohë? Sako, orë zgjatë kohën, më mbyllim, nuk japim lajme sonte. Fund fundit, këto janë lajmet. Mos e thashë themë po. Dhe Ama i kishte vënë një paralajmërim se i thoshte: "Juve në një emisionin e dielës që kaloi. Ka duhet të ketë një 2-3 vjet duket ky vendim i Amas. Juve keni marrë në përgojë, pra keni tallur luftën nacionale shqiptare." Wow. Pra këta kishin bërë a një batuta, një personar, se unë nuk e kam parë atë episod. Amës të meret me luftën nacionale shqiptare. Dhe thoshte Ama, na kanë ardhur nga ankesa, ankesa nga veteran ose ish oficer. Mund të ndodhë se veteran, ore ka me veteran në qarkullim Shqipëria? Ka. Duhet ketë, po pak. Ka ato që kanë qenë luftë nga 5 vjeç. Çështja ashtu që do bënja në 200 vjet nga lufta. Se mua dhe Julin Beshbëç atëherë na ka kërcënuar armata kombëtare shqiptare.
E mos e armata, ky më ky ka qenë, ky DJ ka qenë, se këta kur ishin kala maj. Jo, prezantu, ndoshta më ia fus kot, po na hyrin makinë. Ta them un, ka qenë DJ Wizy me shokët e vet. 13 vjeç futen, futen në primele, bëjnë kështu armata gjëra dhe ngasmojnë artistë. Na u futën makinë, mo, hapi deri, na u futën makinë brenda se dilem rapa. Apo pas pasaj që mëse ka qenë i vogël. Ku diun se ç'm tha një gjok shumë me shumë fjalë. Jeni të dënuar me tek. Dhe iku. M'fal, po pse nuk të ekzekutoj aty, po. Jo, po duhet të vuash ti të presësh që të vrasin. Tash mua më shqetëson shumë kjo gjë. Fakti që ti sot në botën për shkak të gate nuk bën dot humor. Me homoseksualet, sepse të sulen, dhe thonë si, ata janë okay, marginalizuar. Të konsiderojnë me homofob, të fusin kënjë homofob. Për shembull, Ricky Gervais, për shkak që është tipiku i këtyre që bën nga ky humor i agresiv, tallej në një vend me ku diun, me përdhunime, s'është bën humor përdhunime, ti u ngritën gjë si mërti, po gjatë vajzat përdhunuara. E di, është bërë kjo çështja e tani shiko. Me çfarë nuk duhet bëjmë dhe me çfarë duhet bëjmë humor? Unë mendoj që lind pyetja, me çfarë lejohet? Unë mendoj që janë pretekste për të krijuar zhurmë, domethënë bota ka një 10 vjet e cila është ndërtuar mbi zhurmën dhe po premo gjendë se ne bëjmë humor mendojnë për bulimikët dhe DJ Wizy është bulimik. Jash koskë lëkurë. Tani nuk bëjmë dot humor për bulimikët. Sepse ai ofendohet, lë emisionin, lë punën dhe po të ishte jashtëti DJ Wizy na hedh edhe në gjyq dhe thot, këta të dy më kanë abuzuar gjatë orarit të punës, se kanë bërë humore me gjendjen time shëndetësore. Okay, atë ç'a bëra unë? Unë duke qenë për një kohë të gjatë mbi peshë dhe duke qenë se mund ta merrni kështu fillova të bëj humor me veten time. Dhe tash po bëj humor me vetëtime dhe nuk po kërcet fare siç e mendon ti. Pra në këtë sens ka gjithmonë një zgjidhje, jo, ka gjithmonë një zgjidhje po për po atë duhet bësh gay për të bërë humor me gay. Nuk e di, nuk e di a do funksionon. Duhet bësh grua që rrihet nga burri, pra duhet të trafi burri erë, që të kesh të drejtën të bësh humor me rrafje. Për humor ndoshta jo, po për letra i pal pasaportë angleze dhe mund se nga Ali Robich nuk bën. Por që më vjen keq që E kanë kthyer çdo gjë në zhurm, pra tentojnë të bëjnë zhurmë çdo gjë. Bota kështu është, sot nuk është vetëm Shqipëria, por që unë kam vendosur ta marr me humor, unë kam vendosur ta marr me humor çdo gjë sepse këtu nuk po morë seriozisht. Po me humor e merr ti i dashur, po ti nuk bën dot humor. Për shembull, ku diun, me disa kategoritë caktuara ti nuk bën dot humor fare. Do bëjmë ato që ngelet kolo. Me transvestitët, me transseksualët, me do i heqim, do bëjmë me shoferët e autobusit, sa këto shoqata shoferë autobusit do heqim. Me romët nuk bën. Ah, prit. Te romët do thoshë një gjë tjetër që un nuk kam problem me humorin për romët, un kam vetëm një problem vet personalisht. Kur shoh, për shembull, dikur portokallia i lyente me boj kputësh, ku diun se çfarë bën, dhe nxirtë si rom. Në kjo logjia ku ti merr një aktor të, po themi të bardh dhe e lyen me ngjyrë për të dukur si njëri me ngjyrë, kjo më duket një çik si e tej kaluar dhe pashije. Kam braktisur një shfaqje teatri të një regjisori shoku ton që ti e njeh shumë mirë, pikërisht sepse ishte roli një zezaku. Vlonjat dhe ky pra. Jo, ishte roli një zezaku i cili kishte diksion zezaku, po? Dhe kishte formën e të folur që ka një zezak në Amerikë. Dhe e vetmja formë për ta bërë ishte ta sillje ke pakicat kombëtare tona. Do un refuzova ta bëj, sepse thash nuk ka sens që un të luaj rolin e një zezaku. Kjo shaqje është vendosur në Ameriku, mund të jesh. Dhe problemet janë problemet e zezakëve. Okej, okay, pra mund të jesh lehtësisht një aktor zezak që ta luaj. Të më marrësh mua, të më lysh të zipër, veç fakti që duan pak të një 2 litra boj pucësh. Po ti në atë kohë ishe edhe çik mbi peshë dhe të më detyrosh. Të luajnë vetëm kokën apo gjithë trupin? Të detyrosh të luaj rolin e një zezaku duhet çyçare çav ose ndonjëra. Dhe nuk ka sens. Kështu që një aktor i zgjuar të rriqet dhe kupton që nuk është momenti për të ua, wow, mos ta bëj këto time out, më marrë pjesa parë, por ç'është kjo ne sa u futëm në ore, po mbaroj gjithë neshës. Pjesa parë ka mbaruar me kohë. Ne tashni do themi gjërat kryesore që kemi diskutuar me intelektualet e Lezhës unë dhe të tjerë. Jo, më duhet të them Genti për ta përmbyllur këtë temën që mua më shqetëson shumë kur dhe humori dalë sa njerëz thon, ti s'do të bësh humor me këtë humor valla. Humori nuk mund të ketë kufinj. Mund të merresh në humor, mund të merresh për çdo gjë. Por nëse del kryeministri apo Donald Trumpi dhe bën humor, jo vëlla. Ai del aty në pozitën e një qeveritari. Po ka raste që ky Joni po na e kalon. Ky për humor, ky ndragetën e le në bisht, domethënë. Ka këtë magjepsien fantastike të stand-up komedis që mua më lë pa fjalë. Ka një humor burimor, do thosha unë. Nuk di, është në stand-up. Ai ku pi ujë ky njeri? Është në stand-up is the best. Është më i mirë. Gurra popullore e tij nuk ka të shuar. Është më i mirë. Do fjalori i tij Osman është shqiptar, nuk mbaruam, ka mbaruar lajme. Pa, sapo shan, jam po nuk të lëm këta, sa të shan qeverin, vjen DJ, përveç se bulimik, ka edhe një stres tjetër, nuk do që të shash qeverin. Nuk e shajmë. Ju përshëndes gjithë ju që po na dëgjoni. Gjeni një puç. Hajde një puç.
puç-puç të gjithëve, tova radio. Dhe do të presim na vish prap. Me kënaqësi. Kur të shërosh përfundimisht nga Covidi. Ore jam Covid free, jam. Kur të shlirosh Shqipëria, do na vish prap. Do të qas me këngë, me një këngë yll. Është një këngë alla franga siç të pëlqen ty. Okej. Është goca që bën box. Okay. Sa më bëri frankofon. La boxeuse amoureuse në Top Albania Radio. Boxeria dashuruar. Sot nuk është hënë.